Kjo substancë, oksidi i azotit, e Organizata Botërore e Shëndetësisë klasifikohet si lëndë psikotrope ose psikoaktive. Dhe sigurisht që si gjithë lëndët e tjera ka varësi psikike, por është shumë i diskutueshëm problemi i varësisë fizike. Megjithatë mund të them diçka që është shumë e rëndësishme, është shumë i dëmshëm për organizmin. Pra më tepër mund konsiderohet si lëndë toksike, helmuse, sesa një lëndë narkotike, po themi. Për të kuptuar, domethënë në jargon popullor. Duke qenë një substancë e cila është e dëmshme, ajo është bërë shumë mirë që është ndaluar në vendin tonë, pasi pikërisht duke qenë një substancë e cila ka diskutim, është apo s'është narkotike. Po. Ka shumë shtete të cilët e lejojnë. Por ka edhe një pjesë shumë madhe shtetesh të cilët e kanë vendosur si një lëndë e cila është e ndaluar për përdorim vetjak. Sigurisht, kjo si substancë ka përdorime të tjera, mes të tjerave janë edhe fryrja të llumbacëve, e cila shfrytëzohet pikërisht nga njerëzit të cilët marrin pjesë përgjithsisht në këto festat, pasi llumbacët janë pjesë përbërëse e festat. Tani, që ta kuptojmë, ajo që unë ditë paktën personalisht është që, ose është që këto shiten rëndom e para, e dyta, nuk ushtojnë shumë, e treta, në për rritë sociale, po shikojmë këto videot, tani, ma shpiko pak qëfar efekti jep, qëfar përmbajtje kanë? Pa. Përgjithsisht, po flasim për oksidin azotit. Pa. Oksidi azotit përdoret për fryrjen e të llumbacave, që tjenë, duke qenë që oksidi azotit është një gaz me i letë se sa aeri, ngrihen të llumbacat lartë. Dhe në festa të ndryshme ku të llumbacët janë prezent, mundet që këto të llumbacët të fryhen pikërisht me oksid azoti. Mm. Ky oksid azoti shfrytëzohet nga disa tregtarë për edhe përdorim. Pra merret të llumbaci, vendoset në gojë dhe lëshohet gazi që ai përmban, thithet nga individi i cili po e përdor. Dhe çfarë pason pastaj? Atëherë kemi çfarë jep kjo? Po kemi efektet. Se çu duket e frikshme tani kemi janë element jashtëm që ju thatë me të drejtë që janë të dëmshëm. Ai përdoret për të marrë një efekt i cili është euforik. Energji? Jo, nuk jep energji, është krejt e kundërta. Aha. Njeriu ndihet shumë i lodhur, ul tonusin muskular, ul tensionin arterial, sjell mos ekuilibrim të trupit, kemi një dizorientim të personit, por doza e cila është nga doza që merë euforin, në dozat pikrisht që fillojnë dhe kemi këto probleme shëndetësore, është shumë e vogël. Pra reziku për të dëmtuar nga thithja e këtyre të llumbacave është jashtëzakonisht shumë i madh. Por mund të themi tjetërën, që shumë të rënda janë pasojat e më vonshme, të cilat mund të shfaqen deri në 30 ditë pas konsumimit të tyre, të cilat bëjnë janë një problem i madh shëndetësor për sa i përket traktit respirator, apo themi mushkrive. Shumë nga këto pacientë të cilat kanë përdorur këtë lloj gazi, bëhen subjekte të trajtimit për probleme të mushkrive. Në pulmonaret. Po. Por, rreziku më i madh i përdorimit të këtij gazi. Unë nuk e kuptoj se nuk zum mund nga Covidi. Se ko kemi fol për pulmonet, o kemi fol për mushkrit në kohën e Covidit, o s'ka. Dhe tani vim në një fazë që marrim këto droga që vetëm demek për eufori dhe problemi i madh i saj është ky lloj gazi, duke u futur në organizmin ton, shkëput oksigjenin dhe vendoset vetë në rrëzat e kuqe të gjakut. Pra dhe furnizimi me oksigjen i organizmit nuk realizohet. Kjo është ajo që njifet si asfiksi. Por kjo asfiksi mund shkojtë dhe në vdekje, pasi dim që organi i cili ka kohën më të shkurtër të mungesës oksigjenit është truri. Pra, mjafton një 3 minutë mos furnizohet me oksigjen, dhe personi bën vdekje në aty ku është duke marë substancën. Pra është jashtëzakonisht kërcënues për jetën.